Në prag të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2005, Berisha mblodhi rreth vetes të gjithë ish drejtuesit e kësaj partie të përjashtuar apo larguar në kohë të ndryshme. Ata u shfaqën krah Berishës në nisjen e fushatës duke krijuar idenë një partie ku demokracia e brendshme do të ishte e garantuar. Zotrinet, Pashko, Imami, Rulli, Zoga, Juka, që pas një ndarje u bashkuan përsëri, për të përfunduar së bashku me ju, revolucionin paqësor që nisën në vitin 90. Mirë se erdhën! Unë nuk mendoj që PD-ja 2005 s'ka qenë më demokratike se PD-ja kur kanë hikë Zoti Pashko e Imami e dërshë. Ka qenë po njëtë. Unë kam frukë bilet si NATO fillime, PD-ja ka qenë më demokratike. Se s'kishtë një autoritet të vetëm. Kishtë i debat më brëndshë. Dorëse PD-ja 2005 si ishtë përcaktu me kush është shefi, kush komandant, dhe shefi ishte dhe është Berisha, i cili zgjedh duke bërë më i zgjuar, më oportunist, më me eksperiencë, kupton që i duan dhe sa tjerë për qark dhe i afron. I thotë, do vini, po kushtet janë këto, që vendimet dhe i marrun. Ato zotërit e pranun këto kushte, shkuat, që një formulë, do shta e sukseshme, unë nuk gjukoj që po të bëjmë një analizë votave që nga kjo kartë, suksesi nga kjo kartë, edhe nga faktorët të tjerë, po të themi, po si avlen të mereme më gjatë. Kjo gjatë rrugës, nga fillimi, deri në fund, që jemi sot, nga PD-ja kanë hikë e kanë arë njërës flotë. Midis tyre ka idealist, midis tyre ka arrivist, midis tyre ka karierist, midis tyre ka që shkëlqen, midis tyre ka që zbën dritë hiqë. Midis tyre ka pas vlerë reale, ka që janë fare pa vlerë, dhe me thënë. Se jemi në një realitet normal njërzor shqiptarë. Që një nga i herë historia të vend në i kapelet madhe, që tim në i kokë vogullë, pasaj bje kapelet në sy. Që një nuk është kjo për të thënë se nga një herë këto janë copëza historie që kërkushë, si dhe mos generata e re nuk është në gjendje të i gjukoj kush ishte. Por që ka pas gjithmonë një ferment aty në brënda për të ndryshu diqka. Patë kejtësisht, nuk është ndryshu në gjemë atë.